Një burrë indian ka vdekur pas një përleshje me gjelin e tij ndërsa ishin rrugës për një dyluftim gjelash. 50 vjeçari Saripal Rao godit në qafë nga brisku i lidhur mbi shqepin e gjelit. Ngjarja ka ndodhur më 15 janar ndërsa një zëdhënës i policisë tha për CNN se babai i tre fëmijëve vdiqi nga plagët në spital. Rao, i cili jetonte në fshatin Pragadavaram në jug të shtetit indian Andhra Pradesh, ishte pjesëmarrës si rregullt në dy luftimet e gjelave dhe po shkonte në një të tillë kur gjeli i tij u përpoq të lirohej. Dy luftimet e gjelave janë shpallur të paligjshme në Indi që prej vitit 1960, por vazhdojnë të jenë problem për autoritetet pasi zhvillohen në fshehtësi sipas autoriteteve thjesht për çështje përfitimi monetar dhe jo për arsye të tjera kulturore apo traditash.